Çfarë bëri profeti Muhammed alayhis salam? Një njeri të lartë. Ai ishte njeri si gjithë njerëzit e tjerë, por çfarë veçoi? Dhe çfarë bëri që edhe sot 2 miliard vet ti referohen dhe ta kenë si model? Çfarë bëri këtë njeri që edhe njerëz cilës janë besimit islam ta lavdrojnë edhe t'ja njohin meritat e tij si njeri edhe si person i cili dha kontribute për njerëzimin? Përgjigja është shumë e thjeshtë. Atë e dha bashkëshortja e tij kur e pyetën brezi që erdhi pasi kishte ndruar jetë Muhamedi alayhis salam. I thanë si ishte. Domethënë na jep një përkufizim dhe përkufizim më të bukur nuk ka. Tha Aisha kana khuluquhu al-Qur'an. Tha morali i tij dhe jeta e tij ishte Kur'ani. Ose shtoj fjalin tjetër, sa ishte Kur'an që este mbi tokë. Njëra shprehje më e bukur se sa tjetra dhe njëri sqarim më i bukur se sa tjetri. Për shkak se na thjeshtohen gjërat neve sot në raport me besimin tonë. Qoftë se e shikon veten sot madh, dije se ke ecë me Kur'an. Qoftë se e shikon veten sot si të vogël, dije se ke shkel mbi Kur'an. Është edhe ai që s'ka asnjë klasë shkollë. Edhe ai që ka mbaruar doktoraturat e pafundme, është i qartë edhe është e kuptueshme kjo që ne po themi. Profeti Muhammed alayhi salam nuk shkëlqeu si njeri se e kishte emrin Muhammed. Se ke Muhammeda në botë që Zot na ruaj, vetëm emrin ka. As pse ishte arab apo jo arab, as pse ishte i bardh, as pse ishte i bukur. Shkëlqimi i tij është ajo që tha bashkëshorti i tij kur e përkufizoi, sa ishte një Kur'an praktik që ecte mbi tokë. Çfarë do të thotë se tani do të dalim ke ajo e bukra jon? Çfarë do të thotë Kur'an që ecte mbi tokë? Do të thotë një njeri që beson logjikisht që ky univers ka një autor. Çfarë do të thotë të besosh në Kur'anin famlar? Automatikisht të përkthehesh ti si njeri, një njeri i mirë. Çfarë do të thotë të besosh në Kur'anin famlar, që të jesh larg çdo krimi, zullumi dhe të keq? Çfarë do të thotë të jesh në Kur'an, të respektosh nënë e babat? Çfarë do të thotë të ecësh si Kur'an mbi tokë, që të kesh një familje të shëndosh, të respektosh bashkëshortë e fëmijë dhe bashkëshortja të respektoj bashkëshortin edhe të edukoj fëmijët? Çfarë do të thotë të ecësh me Kur'an? Do të thotë që ti të jesh një njeri e para i drejtë, e dyta i mëshirshëm, e treta i pajshëm, e katërta i mirë, e pesta bujar, e gjashta altruist, ti të jesh njëri që i don njerëzit, njëri që jep kontribute për njerëzimin. Ti je në Kur'an do të thotë ti je i pajisur me gjitha virtytet e mira. Nuk janë biseda më ke ato se kafesh të pa kuptimta, janë të drejtë për drejta. Hape Kur'anin dhe lexoje, mos më beso mua. Ky ishte pejgamberi Muhammed alayhis salam. Ja zbriti Zoti Kur'anin teorikisht, edhe ai e tërhoqi mjaltin që i zbriti praktik Kur'an dhe e praktikoi në jetën e përditshme. Ne si musliman dhe muslimane, si besimtar, edhe si besimtare na mjafton për të shkëlqyr Kur'ani famlar. Profeti Muhammed alayhi salam u pajis me virtytet e Kur'anit. E mësoi atë përmend dhe çdo rregull, çdo ligj, çdo bukuri, çdo moral, çdo ulësi, çdo filozofi, çdo bukuri, çdo psikologji, çdo sociologji që gjendet brenda saj, u bë pjesë e karakterit të tij. Dhe i shkëlqeu, si çdo shkëlqej, çdo musliman dhe muslimane deri në kiamet që ecën me Kur'an.